E pashë perëndimin si u tret në det, një ngjyrë që vdes, po prap na pret. Pse ajo që ndrit ikën kaq shpejt? Pse mbetet i ri kur zjarri ishte i vërtet? Kërkojmë t'i japim kohës një dry, të mbetemi mbyllur unë dhe ty. Por sekondat rrjedhin si rërë në dorë, asgjë s'e ndal këtë rrugë vizionare. Pyetja vjen si një ftohtësi e mjerë, në këtë botë që çel e vyshket çdo herë. Pse gjërat më të bukura zgjasin kaq pak? Si një puthje në buzë, si një plagë pa gjak. Përgjigja është e heshtur, e trishtë e vërtet. Asnjeriu s'është i përjetshëm në këtë jetë. Ndaj bukuria ikën, nxiton e s'ndalon, se vdekshmëria jonë çdo gjë e dikton. Një lule që çel e nesër ndryshket, një rrahje zemre që n'heshtje vyshket. Nëse çdo mrekulli do të ishte pa fund, a do të vlente kjo dritë që na përkund? Vera është e ikja të mallit që mbetet, të drita që shfaqet e prap mjegull tretet. Ne jemi thjesht udhëtar, me kohë të caktuar, të dashuruar me hi, me gjëra të shkuar. Bukuria është vesa që zhduket në diell, pjesë e kësaj toke, pjesë e këtij qielli. Pak sekonda dritë dhe një jetë me prit, asgjë s'është e përjetshme, as ne, ndaj shijoje këtë.